Në fakt, domiciliumi ishte një nga dhomat e para me ajër të presuar, që është krijuar nga mjeku britanik Nathaniel Henshaw në vitin 1662. Ishte një nga eksperimentet e para të mjekësisë sipërbarike dhe ai besonte se ndryshimi i presionit të ajrit mund të ndihmonte në trajtimin e sëmundjeve të ndryshme. Pra do të flasim për një mjekësi kaq të hershme që sot konsiderohet si mjekësia e së ardhmes dhe që ti e ke propozuar në Shqipëri nëpërmjet dhomës hiperbarike. Si erdhi dhoma hiperbarike dhe kjo ide Mirjan në Shqipëri? Alketa kemi 3 lloje dhomash hiperbarike. Është dhoma me presion të lartë, është dhoma me presion të mesëm dhe dhoma me presion të ulët. Dhoma jonë hiperbarike është risi në teknologjinë e dhomave barike sepse bën pjesë tek presioni i mesëm. Kjo është ajo çfarë bën të veçantë trajtimin me këtë lloj dhome hiperbarike, sepse kemi 2 faktorë kryesorë që duhen përmendur. Është e para siguria fizike, që do thotë pacienti nën këtë presion atmosferik nuk është i rrezikuar, nuk dëmtohet. Pra pulmoni nuk ngjeshet, nuk krijon ngjeshje të mëdha që ta shtypin pulmonin, nuk dëmtohet nervi optik i syrit dhe gjithashtu timpani i vezhve, që është shumë i rëndësishëm. Siguria terapeutike, që edhe kjo është tepër e rëndësishme, është që truri nën këtë presion atmosferik nuk merr më shumë oksigjen se ç'duhet. Gjithashtu është presioni më potencial që mund të rehabilitoj më shpejt patologjitë e sistemit nervor qendror të trurit. Subscribe në kanalin Klas Media në YouTube.